Unë e filloj këtë ditë me përmendjen e Allahut dhe zemra ime ndjen qetësi. Unë e filloj këtë ditë me besim dhe bindje se çdo e mirë vjen nga Allahu. Elhamdulillah për një ditë të re plot mundësi, bekime dhe mëshirë. Çdo hap që hedh sot është e udhëhequr nga drita e Allahut. Unë jam e mbrojtur nga mëshira dhe dashuria e Allahut dhe asgjë s'më trazon. Unë jam e fortë sepse e di se Allahu nuk më ngarkon asnjë barrë që s'mund ta përballoj. Sot do ta mbush zemrën me dashuri, mirënjohje dhe falënderim për të gjithë begatitë e Allahut.